premtimin e dha që kur mori mandatin si deputet, por asgjë nuk ka ndryshuar për rrugën e Zogajve nga kryebashkiaku aktual i Shkodrës, Benet Beci. Edhe pse u premtua për zgjerimin e rrugës Shirok-Zogaj me dy korsi, situata mbetet e njëjtë, madje rruga që të dërgon drejt zonës turistike të Zogajve ka degraduar më tepër. Kjo zonë turistike meriton më shumë vëmendje, theksojnë banorët e zonës për Fox News. Sipas banorëve, turistët detyrohen të kthehen për shkak të ngushtisës së rrugës. Ndërkohë, një problematik tjetër janë dhe mbetjet në këtë zonë që krijojnë pamje të shëmtuar për turistët, të cilët janë të shumtë gjatë sezonit të verës. Ka njerëz që nisen me orë dhe kthehen për punë të rrugës. Sa shumë ngushtë. A ka turistë në këtë zonë? Turista vijnë këtu me biçikleta, kurse këta me makina janë i vijë më të rezervuar. Tan punë rrugës. Ëndërgjimi që ka me 60 vjet ishte si ka qenë. Është pa pastrume me ferra, me bë rrugët, me bëj pjesë për mua la fëmia, çe guli gjysmëri. Vjen vajza me ne, çe ku kemë unë. Atje s'ka shkolla më njit, e kanë bërë mulë ata, kanë bërë pa shkolla. Në ata që me të rinë, që në përkosha, nuk e marrë kush. Edhe pse ndodhet rreth 13 km larg qytetit të Shkodrës, zona e Zogajve duket se është lënë në harrez nga pushteti lokal.